Zbardhjet ngjarje ndodhur në 29 tor në Durrës, ku katër shtetas të maskuar dënuan fizikisht një çift bashortësh, të cilëve u kanë grabitur dhe banesën. Policia e Durrësit ka bërë me dije se ka vënë në pranga të katër autorët, kjo në sajt të një hetimi të nisur që në momentin kur ndodhi ngjarja. Janë ndaluar autorët e dyshuar, konkretisht shtetasit: Niko Papajorgji, 35 vjeç, banues në Durrës; Marcel Papajorgji, 30 vjeç, banues në Durrës; Julian Qamili, 43 vjeç, banues në Durrës; Erind Seferkolli, 30 vjeç, banues në Korçë. Niko dhe Marcel Papajorgji, vëllezër me njëri tjetrin, ka patur rolin e nxitësve dhe të ndihmësve pasi kanë bërë ujë, ndërkohë që në banesë janë futur nga dritarja shtetasit Julian Qamili dhe Erind Seferkollari, ekzekutorët, të cilët kanë dënuar dhe lidhur çiftin. Në vijim gjatë kontrollit të kryer në banesë, kanë gjetur të kanë vjedhur 160.000 lekë të reja.